Në hapësirat e tregut të kafshëve në Ferizaj, për herë të parë është mbajtur panajiri i gjethave të organizuar nga grupi lokal i veprimit Bifurkacioni, në bashkëpunim me IKC dhe komunën e Ferizajt, i cili synon të bëhet tradicional. Me këtë rast, drejtori i drejtorisë bujqësisë në Ferizaj, Burim Bajrami, tha se synimi i këtij panajiri është stimulimi i fermerëve për të kultivuar racat të pastërta dhe produktive të gjethave. Është panajiri që organizohet për herë parë në komunën e Ferizajt, bëhet në bashkëpunim me grupin lokal të veprimit dhe me OJQ-n IKC. Është hera parë, ka pjesëmarrje shumë të kënaqshme kështu të fermerëve, po synojmë që sadopak ata që kultivojnë raca të pastërta dhe të mira, ti shpërblem, vendi parë i dyti, i treti, i katërti dhe pesti kanë shpërblime, dhe me këtë po synojmë që edhe fermer tjerë cilët nuk kanë racat mirë të pasërta kështu, ti stimulojmë përmes shpërblimeve që ti kultivojnë racat e pasërta dhe produktive në rana komunës tonë. Ndërka Qisni Thaqi, drejtori i Departamentit për Shërbime Këshillimore në Ministrinë e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural, hapjen e këtij panajiri cilësoi si ditë të shënuar për komunën, duke thënë se kjo ministri me kapacitetet që i ka do të ndihmojë sektorët të ndryshëm në bujqësi. Prandaj, pas grandeve, subvencioneve, ne po ashtu edhe këto grupet lokale të veprimit që janë në këtë rast plesohet nga bashkimi dhe kolegët e tij, ky organizim edhe financohen edhe përkrahen edhe nga ministria. Mui me thënë se grupi lokal i veprimit këtu është mjaft aktiv dhe ka rezultate të caktuara që na vjen mirë dhe kjo është dëshmia më e mirë e kësaj sot që jemi këtu. Ne do të vazhdojmë të përkrahemi edhe më tutje, e dim se asnjëherë nuk ka mjaft për bujqësi dhe bujqësinë përgjithësi, ajo që jepet ose ajo që ndahet nga ministria, po kjo po varet prej mundësive buxhetore, sepse ne e dim se bujqësia me sektorët e saj, pra edhe blegtorinë në këtë rast, domthonë është një degë e nevojshme për zhvillimin e ekonomik të vendit, sepse përgjithsisht domthonë kemi vështirësi në zhvillimin ekonomik, prandaj bujqësia krijon mundësi domthonë edhe nxjerrjes së produkteve të ndryshme nga qoftë nga pronëtaria bimore, qoftë nga pronëtaria blegtorale, qoftë nga përpunimi, qoftë nga aspekte tjera, prandaj mendojmë që në të ardhmen duhet të rritet ky buxhet dhe duhet të jemi hala më tepër në shërbim të qytetarëve, gjithsesi të fermerëve dhe vjeseve rurale dhe qytetarëve, gjithsesi ata që mirën me këtë ndërtim. E fermeri, gjedhi të cilit u shpallë si më i miri në këtë panajir, tha se ndjehet i inkurajuar për të marrë me këtë veprimtari. Jep kurajë me punu më shumë, halo, atë me shtu numrin e gjithëve. Edhe i përshëndes gjithëve, mirën me këtë punë, nuk është punë e rono kështu, po është e kënaqshme kështu. Në këtë panajer u përzgjodhen 5 gjethat më të mirë, ku vendi i parë u shpërblye me një makinë mjelëse, një bidon dhe 200 euro vlerë monetare. Për vendin e dytë po ashtu nda një makinë mjelëse dhe 150 euro. Vendi i tretë u shpërblye me një makinë mjelëse dhe 100 euro, si dhe vendi i katërt dhe i pestë u shpërblye me nga 100 euro vlerë monetare. Krejt në fund u zgjodhe dhe lopa më bukur, e cila deri në panajirin e radhës do të mbaj kurorën e më të bukurës në komunën e Ferizajt.